Ata kanë probleme me të shokun e Ramës, vllajën e Ramës, Vuçishin. Ne nuk kemi me asnjë nga fshinjët probleme. Ata kanë një pakicë atje serbe që instrumentalizohet nga Beogradi. Ne nuk kemi probleme të tilla në vendin tonë. Por ne kemi sektin e Rividis. Një sekt që nuk ka lidhje as me Partinë Socialiste, të cilën e ka përdhosur totalisht, nuk ka lidhje as me interesin kombëtar, nuk ka lidhje as me interesin publik. Po pse jemi ne më të varfër se sa Kosova? Se Maqedonia numri një për korrupsion në Europë, edhe të dytët për rishvet në botë mas Zambjes. Sepse në dy vjetë, qeveria e Kosovës dhe Kosova është përmirësuar 20 vënde në renditjen botërore të luftës kundër korrupsionit si pas Transparency International. Shqipëria, gjatë kohës Rama Formës, kësaj reformës në drejtësi, që kjo e zbatoj në mënyrë antikushtetuse, ka rënë 26 vënde, nga 2016 e deri tani. Sepse fondet, lekët, buxhet që do të shkonte për rritjen e pagave, për rritjen e pensioneve, për rritjen e ndihmës ekonomike, shkon për të bërë rrugët që janë 5 herë më të shtrenta se në vendet e qinje, edhe shumë herë më të shtrenta se në Greqi e se në Bashkimin Evropian. Këtu besoj se ka edhe nga Dibra e nga Buqiza, rrugë e Arbrit, u bë koncesioni që me 75 milion euro të përfundonte me Chelsea Andorë. Ka kaluar 350 milion euro e s'ka shansa e të mbyllet për kundrazi për dit, jo ka një rëshqitje, shtoj faturën edhe një 20-30 milion. Të tjera, bidh pa fund e rrugë nuk po përfundojnë e nuk po bërë. Sepse ka vetëm një qëllim, korrupsionin. Ka vetëm një qëllim, varfrimin e njerëzve, në mënyrë për t'i bërë ata për detyruar të nënshtrohen, dhe ka vetëm një alternativë, ofrohet frika, intimidimi, nuk ofrohet shpresë. A keni dëgjuar ju të thonë ata që do fitojë zonë Erion Velia, sepse ka mbajtur premtimet? Se ja si premtim nuk ka mbajtur, do në është mjeshtër i mashtrimeve. Por thonë, shiko, a i do fitoj, thonë ati, se i do blesë, se i do vjedi. Këto në përse shërë. Se mas 10 vjetë është ata nuk thonë do ata si fjallë. Thonë do ata do bëjmë shëndetësi falas, gjithë e dini se ku ka përfunduar shëndetësi. E keni provuar gjatë pandemisë, edhe provoni dhe ndesh një qdo ditë. Që do thonë ata për arsimin? Ju e dini shumë se s'kam për ata me arsimin edhe me shkollat këtej. Me shkollën Ibrahim Bash atje që kanë qënë dhe përfajsuësit të tanë e me shumë shkolla ku do. Edhe kur kanë ndërhyrë për në rekonstruksion e gjithë, vetëm me qëllim për të vjedhë. Duke shumë fishuar kostot, në mënyrë që të vjedhin sa më shumë fonde publike. A i sa FMN-ja u detyrua të bëjt deklarat publike, e të thotë, kërkoj nga qeveria shqiptare të bëjt transparente të gjitha kontratat e kompanive që kanë përfituar fondet ndërkombëtare, nga ndihma ndërkombëtare dhe të buxhetit për pandeminë dhe për tërmetin. Sepse rilindja edhe fatkeqësit i shfrytëzon për të vjedhur në mënyrën më të pashpirë. Raporti kontrollit lartë shtetit nxirret e qartë që ta kanë vjedhur edhe racionin e jetimve tek shtëpia e jetimve. Janë të pandalshëm në rrugën e tyre dhe në marrëzinë e tyre kanë humbur çdo ndjenjë të përgjegjësisë së detyrës, përgjegjësisë publike, por edhe të anës njerëzore. Ndaj është detyra jonë t'i ndëshkojmë në mënyrën më të merituar dhe të tregojmë qartë që ne
jemi një popull europian dhe në gjitha një popull me ndjenjë të fortë, patriotike dhe përgjegjësie për të ardhmen. Para se të hyja këtu, u shkputa se takova disa fëmijë. Edhe duhet të bëjmë gjithçka që ata fëmijë të mos rriten me ëndrrën për t'u larguar as nga Kamza dhe as nga Shqipëria. Sepse ata jashtë mund të gjejnë çdo gjë, mund të gjejnë një punë më të mirë, por ata atë nuk gjejnë dot. Nën e babë nuk gjejnë dot. Rilindja është kundër ateut, sepse rilindja është edhe kundër familjes. Ata fusin në përshkolla në Tiranë, janë alarmuar prindrit, ilegalisht, edhe mësime dhe trajnime për të promovuar prindin 1 dhe prindin 2. Se pra ata nuk kanë nën e babë. Ata ka prindin 1 edhe prindin 2. Shpërbërja e një vendi, e një kombi, fillon të goditja e familjes. Ata e kanë goditur familjen në mënyrë më mizore. Miliona metrë katror ndërtimi janë shtuar në Tiranë, për kundër premtimit që dha Erion Velia. Ndërko se janë rritur çmimet, më shtrenjë se kudo tjetër në rajon edhe në Europë.